Zonja dhe Zotrinj. Komisioni përzgjedhës për kualifikimin e këngëve pjesëmarrëse në festivalin e 63 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar ka shpallur listën e artistëve pjesëmarrës, duke rikthyer në skenë emrat e mëdhenj të muzikës shqiptare, por edhe artistë të rinj. Pasi kanë dëgjuar dhe analizuar 85 krijime muzikore të mbërritura në Radio Televizionin Publik Shqiptar, komisioni ka përzgjedhur unanimisht 30 këngët që do të garojnë për çmimet e këtij festivali dhe për të përfaqësuar këtë vit Shqipërinë në Eurovision. 30 artistët që konkurojnë janë Alger Sala, Alis Kallacej, Ardi Çuni, Devis Gjerahu, Djemt e Detit, Elvana Gjata, Endrik Beba, Epos Group, Erma Mici, Frensi Revania, Gjergj Kaçenari, Gresa Gjocera, Jet, Kesi Jazgji, Kleansa Susaj, Laurian Eili dhe Adelina Coraj, Lorenz Hasrama, Luna Qaushalli, Malret Koceri, Martina Sereqi, Mihalash Andrea, Nita Latifi, Olsi Bylyku, Orgesa Zaimi, Rea Nuhu, Ronaldo Mesulli, Santino De Bartolo, Shkodra Elektronike, Stine dhe Vesa Smolica. Me një përzierje të stilit tradicional dhe modern, festivali i fund vitit në Radio Televizionin Shqiptar mbetet pa diskutim ngjarja më e madhe muzikore e vitit.